Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Kemi dalë jashtë studios së Sport Magazine. Sot do zhvillojmë një intervistë të veçantë. Do të flasim me Parit Gjianin, ish futbollist i Besës, Dinamos Teutës. Gjithashtu ka luajtur edhe në Ukrainë me ekipin e Zorjas dhe pikërisht për luftën në Ukrainë, e cila është kryefjalë në këtë moment, do të flasim me Gjianin, i cili e njeh mirë këtë territor pasi ka qëndruar atje për 3 vite. Por gjithashtu do flasim edhe për karrierën e tij të gjatë, skuadra që ka luajtur në superiore Besën, por gjithashtu edhe për ekipin kombëtar. Parit, përshëndetje. Përshëndetje gjithashtu edhe ju për këtë ftesë edhe intervistë të këndshme. Besa është një klub me histori në futbollin shqiptar, ka nxjerr shumë futbollist, një ndër ta jeni dhe ju. Cili ka qenë kontakti i parë me topin? Po si çdo fëmijë që ka pasion futbollin, edhe unë kam qenë një nga ato fëmijë që kisha pasion të bëja futbollist. Hapat e para kanë qenë, kam filluar diku në mosha 7 ose 8 vjeç, besoj. Si çdo fëmijë me grup moshat e ekipit Kavajës, pastaj kalova tek paratrit, e ndjeja futbollin dhe dashuroja shumë. Çdo gjë e lidhja me futbollin. Pastaj momenti më emocional do të thoja kur kalova në ekipin e parë që kam lozu neshin e parë me Kavajën, sigurisht emocion i madh, kënaqësia shumë e madhe. Këto ishin hapat e para, pastaj kam pasur me Kavajën, kam lozu shumë vite, kam pasur ca stacione tjera në Shqipëri me ekipin e Dinamos, Teutës, Shkumbinit, Kastriotit. Kam pasur një karrierë gjatë futbollistike. Me Besën ke luajtur për disa sezone, ku kulmi ishte dhe fitimi i Kupës së Shqipërisë. Ndjesie veçantë kam përshtypjen kur fiton me ekipin e zemrës. Është vërtet, ka pasur disa momente kulminante, do të thoja, për mua dhe për ekipin e Kavajës. Rasti ishte kur fituam Kupën e Shqipërisë për herë të parë, që e sollëm në Kavaj. Kemi qenë në finale me Teutën, unë kam qenë kapiteni i ekipit. Kam pasur fatin që ta ngrej unë atë kupë, edhe kam shënuar edhe gol në atë ndeshje. Ka qenë një rast shumë emocionues, do thoja, jo vetëm për ne futbollistit, por gjithë qytetin e Kavajës, që i sollëm kupën e parë në Kavaj dhe unë jam kapiteni që kam ngritur kupën e parë. Një ndjesi shumë e veçantë. Pas Besës, ku je ndjerë më mirë në ekipet që ke luajtur në Shqipëri, duke qenë se karriera juaj ka kaluar në disa stacione? Unë me gjithë ekipet që kam luajtur jam ndjerë mirë, si në shtëpi, sepse edhe natyra ime është që jam i dashur, kam qenë shumë profesionist në detyrat që bëja, por dohet veçoja pak Dinamo, se kur kalova tek Dinamo i sa pa të fituar titulli kampion, ishte super ekip me futbolistët më të mirë, se me Pish, Poçi, Jula Mata, i gjithë Pinari, Ilion Lika, gjithë ekip, se mos harrojnë e një edhe i ngellet qefi, përste, po ka qenë ekip shumë mirë, i ka qenë Dinamo, e veçoj pak tek ekipet që kam luzën Shqipëri. Pastaj kulmi i karrierës ishte në 2008-2011 që kalova në Ukrainë tek Zorja Lugansk. Ai ka qenë kulmi im. Pikërisht te Zorja doja të ndaleshim. Si lindi interesi nga klubi i Ukrainës dhe si u finalizua transferimi juaj atje? Vitin e fundit këtu në Shqipëri un dola golshënuesi i dytë ose i tretë, më duket, nuk e mbaj mend mirë, por bëra 15 gola. Edhe një menaxher që dua ta falenderoj me që më dha rasti, Alfred Bode, më tha që të interesohet një ekip në Ukrainë, thotë shkojmë për një 4 ditë në provë, 4 ditë, 5 ditë i diçka e tillë. Okej, thash, unë nisëm edhe, prova kaloi me sukses dhe firmosa një kontratë 3 vjeçare atje në Lugansk, që fatkeqësisht sot është pika kyçe e luftës. Keni folur me miqtë tuaj në Ukrainë? Çfarë i thonë në këtë moment që realisht është shumë i vështirë, jo vetëm për ta, por për të gjithë ne që ndjekim zhvillimet dhe lexojmë çdo ditë se çfarë po ndodh me Rusinë që ka nisur ofensivën për të pushtuar Kievin. Patjetër që po, patjetër që po, ato janë në një pozicion shumë të vështirë. Kam mbajtur kontakte që në kur ishte problemi i parë në 2014, kemi pasur kontakte, por nuk ishte një lloj. Tani është janë më të panikosur, kanë problem shumë të madh sepse nuk dinë si do vej, si do shkoj. Ato po godasin gjithë qendrat tregtare, spitale, do të thonë është situatë shumë kaotike. Po natyrisht që kontaktet pothuajse për ditë jam kontakt me shumë miq që shoh që kam atje. Ju keni jetuar 3 vite në Lugansk. Si kanë qenë marrëdhëniet mes rusëve dhe ukrainasve përpara se të niste kjo luftë? Unë kam jetuar në Lugansk, sigurisht është një zonë me popullsi më të madhe rusëfolës, por të them të drejtën, nuk di si ta përkufizoj, në moment në vitet që kam qenë unë, nuk kam parë një gjë më të vogël që të thoja që këto kam probleme me njëri tjetrin.
Që situatë shumë, ato janë popull shumë, shumë i dashur, popull shumë, shumë, nuk di si ta them, shumë liberal, shumë të kulturuar, nuk kam, me pak lafe, nuk kam pasur as, nuk kam para si gjën nga këto situatët që asë më shkon dhe mene që dhe degradoj situatët dhe në këtë pikë. Dje fola me sekretarën e klubit, sepse majmë raporte shumë të mira, që ato nuk i lënë tani të dalin, vetëm fëmijët largohen edhe këto, nga 18 deri në moshën 50, 55, 60 deri diku këtu, nuk i lënë edhe i japin nga një armë dorë, kanë marrë gjithë burra gra kanë marrë armë dorë. Domethënë situatë kaotike. Moment tha që bie alarmi, se kanë një alarm ato kur fillojnë bombardimet, bie alarmi futen gjithë nëpër tunelet, në tunelet e pallatit, në gropa, ku e diun atë situatë. Nuk di çfarë them, kanë bërë gjithë rrobat i kanë gati, valizhet, gjërat më kryesore dhe jemi gati tha, na thonë që të shtikim. Edhe situatë që as vetë ato nuk e kuptojnë. Luftë, luftë totale. Një ndër miqtë tuaj më të mirë në Ukrainë është ish kapiteni i Zorjas. Keni komunikuar në ditët e fundit me të, çfarë ju thotë, si është situata? Unë jam pak i mërzitur se dje dhe sot ai unë s'kam pasur kontakte. Po thuajse për ditë, po ai është Nikita Kamenjuka, është një nga lojtarët që qenë kohën time vjet e la futbollin, ka bërë mbi 300 nesh, është zhgërmëdhur edhe me kontarën e ekipit Ukrainës, ku ka qenë Shevchenko trajner. Ka marrëdhënie shumë të shkëlqyeshme me atë, por dje dhe sot nuk kam komunikuar, biles para ca ditësh folëm edhe i kam dhënë adresën, ai nëse do kaloj nga Polonia, ai 99% ai do vinë në Shqipëri. Paktën shumë ka thënë, sepse edhe i don një pikë, ai ka mundësi të jetojë kudo. Por do një pikë mbështetje, domethënë nga kontaktet dhe nga shkumenia që kemi pasur bashkë, do të thoja. Ka qejf që të vinë në Shqipëri, po nuk e di tani dje dhe sot nuk kam pasur kontakte. Kam tentuar, por nuk jam lidhur dot. Shumë futbollistë, të cilët aktivizohen në liga të ndryshme të Evropës, kanë shprehur solidaritet për popullin e tyre, mbështetje, madje disa prej tyre kanë deklaruar se janë gati të marrin armë dhe të shkojnë të luftojnë. Por nëse futbollistët kanë deklaruar diçka të tillë, fakte ka bërë trajneri Sherif Tiraspolit, aty ku aktivizohet edhe mesfushori Regi Lushkja, i cili u largua pak kohë më parë nga superioria nga skuadra e Laçit. Si e komenton vendimin e trajnerit Juri Virni Dubi, i cili la ekipin dhe mori armën për të mbrojtur popullin e tij? Ju nuk e dini, po në 2010-ën unë kam pasur zëvendës trajner tek Zorja, Juri Virni Dubi. Kam pasur kontaktet, marrëdhënie të shkëlqyera me atë dhe më bëhet qefi edhe radhë para duhet dilje edhe pak tek Regi, i uroj suksese, djalë shumë shëmbullor, futbollist shumë i mirë. Më bëhet qefi gjithë si qytet që ai kaloi një trampolin shumë bukur të eci karriera atje. Doja të thoja për Virni Dubi, e kam pas në 2010-ën ka qenë zëvendës trajner i Zorjas. Trajneri i parë ka qenë Anatoli Çancev. S'kisha shumë raporte të mira me atë, po me Virni Dubi kam pas shumë raporte të mira. Nuk di çfarë them, patriot, sti ç'a emrit i vet, ta përkufizoj, po ai edhe nga natyra ka qenë strikt. Do të thon kur qeshte, qeshte rrallë, po kur qeshte, qeshte tamam. Unë kam pasur kontakte shumë të mira, po që nga ajo kohë nuk kam lidhje, me të thënë të drejtën. Më bëhet qefi që ai është një gest që shumë persona nuk mendoj se nuk e bëjnë. Cili është momenti juaj më i bukur në karrierë në Ukrainë? Atje kam pasur shumë momente, sepse vitin e parë as vetë nuk e mendoja që do ecja me një ocëri shumë pozitive, shënova 11 gola, dola golshënuesi i tretë më i mirë në Premier League në Ukrainase, pas 7 ndeshjet e fundit se pata një dëmtim tek ligamenti. Po kam pasur momente, dy mund të veçoja momentin kur i kam shënuar gol Shakhtarit në Donetsk, në Donbas Arena. Në 2008, ishte sezoni parë i imi, Shakhtar Donetsk ishte ekipi që fitoi Kupën UEFA. Ka qenë me lojtarët, mund të themi, më të mirë në Europë. Ka qenë Jadson, një këmbëtar të Brazilit, Fernandinho Manchester City, Willian tek Chelsea, Çigrinski që e mori Barcelona, Serna, e shumë e shumë tjerë se ndoshta si mbaj mend gjithë. Ai ka qenë rast se ishte loja 0-0, minuta 2 ose 3, nuk e mbaj mend, kam shënuar një gol shumë të bukur me kokë. Rast tjetër është kur pata takimin e parë me Shevchenkon. Nuk e mbaj mend çfarë viti, 2009-2010, diçka e tillë. Shevchenko erdhi nga Chelsea tek Dinamo, më mbyll karrierën. Unë isha super form në Zorja Lugansk, edhe u takuam Kiev. Koçidoj që portieri i ekipit tim e kishte shok. Shumë edhe unë thash Shevchenko do ta takojmë pak, patjetër tha ai erdhi dhe më tha Xhihani ta bravo qof, do më thonë e dinte kush isha, lutë që bombardiera më inkurajoj edhe më kapin qafë. Kjo ishte, këto janë momentet bukra, do më thonë drejtën, që nuk harrohen kollaj. Absolutisht, dhe aq më tepër kur ky kompliment, ky vlerësim vjen nga një futbollist që unë e kam pasur idhull, me të thënë të drejtën, nga thjeshtësia dhe çka ka arrit ai në futboll. Kur shkon në nivele të tilla, sigurisht një futbollist kthehet idhull për
tifozët, mbështetësit, cilët e përkrajnë, duan, na zbulo pak, si ka qënë jeta juaj për të i futbolit në Ukrajinë? Në gjithë drejtimet, do të them që kanë qenë vitet më të bukura të jetës time, sepse edhe nga ana psikologjike, është një qytet, është një shtet që çdo kush donte që të jetonte atje, sinqerisht. Ato janë, faktikisht, janë një popull pak ekonomikisht i dobët në ana përgjithësi, po futbollistat bën një jetë shumë, sepse ato janë të dashme, një jetë shumë të mirë dhe një jetë shumë të qetë. Unë kam kaluar, ta thash, kam kaluar vitet më të bukura të karierës, jo vetëm nga ana futbollit, po ato janë, unë nuk dilja dot në rrugë, ato më takonin, më merrshin autografe, dhe më thonë një jetë super, jam shumë, më vjen keq, nuk e mendoj që ai popull të vuaj sot në këtë pikë. Të arrish nivele të tilla pa diskutim nuk është e lehtë. Cili është momenti që të ngrej lart, por të ulë edhe poshtë? Është e vërtet, futbolli don edhe sigurisht don edhe fat në karrierë. Unë pata momentin më të bukur vitin e parë që shënova 11 gola, mua më kërkoi edhe Spartaku Moskës në Ukrainë dhe më kërkuan shumë ekipe tjera, por fati im që presidenti i atij ekipi tim thoshte të gjithë ekipi do iki, Paridi nuk e le. Edhe në momentin më të mirë timin, unë u dëmtova edhe 7 neshit e fundit nuk i loza. Kjo ishte ajo që po ti kisha ato mund bëja edhe një gol, dy gola për 7 neshit, dilësha si me dy gola diferencë kam dalë lushënu si tret, mund dilësha ki i parë, jo si i dyti, dhe me të ishte diçka tjetër që edhe mund të ngreja më shumë në karierë. Po jeta kështu e ka, futbolli kështu e ka, unë sinqerisht, unë i ka marë futbollit, unë jam i knaqër me, do të thoja që kush është ai që s'don të luajë me Milanin ose me ekipet që rëndësi ka, po unë jam i realizuar, por ato që kam dhënë futboll, unë jam i realizuar, pata dhe nderin që se çdo futbollist shqiptar të vesh i bluzën e kombëtarës, arrita dhe që ta vesh edhe bluzën e kombëtarës, nga mosha 15 deri u 21 kam qenë kapiten i gjithë grup moshave të kombëtarës Shqipërisë. Normalisht çat tim tetë jam i kënaqur për atë që kam arrit. Ju jeni kënaqur me atë që i keni marrë futbollit, që i keni dhënë futbollit, por kur ulesh dhe analizon për atë se çfarë ke bër, ke ndonjë pengë në karrierë? E kam një pengë, them të drejtën. Momentin që vitin e fundit tek Zorja Lugans, që ta thash edhe pak më përpara, erdhi ky trajneri Çancev, nuk kisha raporte të mira me të thënë drejtën, ai kishte preferencat e veta. Më tha lëviz. Domethënë për atë çka ka dhënë tek Zorja lëviz, ai ishte problemi që unë 6 muajt e fundit dola ke ekipi i dytë, nuk tentova të lëvizja në ekip tjetër. Kjo është që do thoja pengë dhe është pengë tamam. Që duhet kisha me menaxher më kështu të kisha lëviz nga ai ekip sepse unë nuk po lozja më 6 muajt e fundit nuk kam lëz. Kjo është pengu që më ngel. Për një tuaj gjithmonë është e vështirë që të tregoj veten dhe të shfaq potencialin e tij. Ka konjunktura, si ka funksionuar atje? Ju ka penalizuar fakti që keni qenë shqiptar? Jo, nuk unë them që nuk penalizon fakti që mund të jesh i ujë, por konjunktura ka, si çdo trajner, normalisht, se nuk kampionati i Ukrainës hyn nga 10 kampionatet më të forta në botë, po si çdo trajner vjen sepse ka i diçka. Në Ukrainë fjala e trajnerit është fjalë fundit. Nuk është si në Shqipëri që presidentat ndërhyjnë, jo fut këtë, fut atë. Se ne un kam karrierë gjatë futbollit e di, e kam kaluar shumë ekipe me thon drejtën, atje po foli trajneri thotë këtë nuk e du, sado që ti të kesh bërë kontratë, je i fshir. Trajneri kishte preferencat e vet, ai erdhi me 2-3 sulmues kur erdhi që firmosi tek Zorja. Normalisht ngela. Shumë po do të thoya që ka konjunktura. Ka. Në karrierën tuaj keni shënuar shumë gola, por cili është më i veçanti, ai që e kujtoni me shumë nostalgji? Po, sigurisht, më i veçantë, do të thoja, më i veçantë është Besa Vllaznia. Kam qenë 18 vjeç pa i mbushur, duket. Ne i zhvilloshim neshit në Lushnjë, po Vllaznia ishte me ekip super, do të pretendonte për kampionat. Kemi fituar 11-0, pa kanë bërë një gol shumë të bukur nga jashtë zone, që unë s'para bëja gola jashtë zone, në sulmus tipik zone, një super gol me të majtën, që sot e kujtoj, sot e kësaj dita e kujtoj, dhe fitum 11-0, i hoqëm kampionatin Vllaznis, më thënë drejtën, që ato ishin super ekip faktikisht, në një zhvilloshin neshit në Lushnje. A i ka qenë gol shumë i bukur, pas taj gol decisiv ka qenë gol i finales kup me Teutën. Nëse bëjmë krahasim me periudhën kur ju keni luajtur futboll dhe superiori sot, si e shikon nivelin e kampionatit shqiptar? Duket sikur mungojnë ata bomberat sulmuesit e mbledhin që dërgojnë topin në rrjet, shënojnë, realizojnë, bëjmë për vete tifozët, kujtojmë Sali, Sinani, Xhafaj, edhe emra të tjerë që kanë lënë gjurmë në historinë e futbollit shqiptar.
epoka që kam qenë unë ka pas edhe unë i mendimit të tjerë ka pas shumë shumë futbollistë të mirë dhe unë do të thoja unë, ndoshta e kam gabim, që ne në kohën tonë dashuroshim më shumë futbollin se sa këto sot. Koha evoluon, ka ardhur një botë tjetër, interneti e kupton një botë jo reale për mendimin tim lidhje me futbollin. Ne e dashuronim futbollin, nuk kishim rrugë tjetër, domethënë mbaroshim stërvitjen regjim shtëpi, kupton, telefona gjëra që tu shpërqendronim nuk kishim. Çfarë të them tjetër? Mendoj që ka pasur shumë talente më përpara, jo se tani nuk ka, po gjithsesi mendimi im. Si çdo gjë, edhe futbolli evolon, ndryshon. Ju si më doni, është bërë më teknik futbolli, më i mirë, më i shpejt, duke parë edhe zhvillimet e fundit, duke parë ndikimin që ka mjekësia, teknologjia? Po, pa tjetër që po, futbolli evolon, nuk diskutohet, dalin literatura të reja, stërvitje tjera, nuk diskutohet që sa vjen e si çdo gjë tjetër në jetë, sa vjen e evolon. Edhe unë i mendimit jam që stërvitjet kanë karakter tjetër, e ka evoluar, sigurisht ka evoluar. Njerëzit janë kurioz të dinë për ju, me çfarë merreni aktualisht? Unë për momentin kam po merrem me biznes, një biznes vogël familjar, me të thënë drejtën, po rri pak larg futbollit në këto momente, por si opsion e kam që ti licencat e gjitha ti marrë, dhe që të filloj dhe unë kam qef që në të ardhme, të mere me një grup moshat, kam qef që të punoj me grup moshat e futbollit, në qytetin tim Kavaj, se unë jetoj në Kavaj, kam qetësie, jetoj mirë me njerëzit e mi dashur, jetoj në Kavaj dhe jam i knashur që jetoj aty, edhe me të ardhme besoj se do mere me grup moshat e qytetit tim. E ndjek futbollin superiore, nështë futur në një fazë kruciale e kampionatit? E ndjek, sepse normalisht luash 7-18 vite futbol në karrierën, edhe mos duash dhe të ndjek se zbon. Më bëhet qefi që kampionati ka, nuk janë më si çka qenë kohën tonë, dy ekipe, tashi ka 4 ekipe, 5 ekipe që luftojnë për kampionat, janë 3-4 tjerë që luftojnë për të rënë, është bërë futbol i bukur, ka 4-5 vite që kampionati shqiptar ka ecur, ka futbol lojtarë të mirë edhe kanë nxjerrë edhe kanë marrë lojtarë nga ekipe të mira. Sigurisht që e ndjek. Ju keni luajtur me të gjitha ekipet e moshave, por edhe me ekipin kombëtar. Është ndjesi e veçantë pa diskutim kur luan me kombëtaren. Pika kyçe çdo futbollist, domethënë Maja. Nëse arrin atë do të thosh që je i realizuar. Unë nuk kisha mundësi të lozja shumë, por ishte ëndër që ta vishja edhe në fanellën e ekipit kombëtar. Cili është futbollisti që të impresionon më tepër dhe beson që ka pritur shumë ekipit kombëtar? Brojën, të them të drejtën që ndeshjen e parë që kam parë, jam afeksionuar me atë dhe jam tifoz personal. Është jo vetëm, nuk po them tani që ka bërë golat, por që ndeshjen e parë, sepse Tloz është në 20 vjeç me 18-19 sa ishte me Vitesën, se ishte mos harrojmë që ishte në Vitesë. Shënoi gola, tani vi në Premier League me Southamptonin, një sulmues që se ne e njohim futbollin, 1.90 me atë karakteristika shpeci dhe triblime, do thoshë është fat për ekipin tonë kombëtar të ketë një lojtar si ai, po unë do t'i uroja, domethënë është pika për mendimin tim, ajo është pika më kyçe dhe kulminante e karrierës, është një djalë 20 vjeçar. Do t'i uroja të jetë me këmbë tokë, ai ndoshta nuk ta ngjon, të jetë me këmbë tokë edhe stërvitje pafund, sepse futbolli si ngren ashtu dhe tul. Por ka karakteristikat e një lojtarit sulmues me të ardhmë të mëdha botërore. Cili është sekreti për një futbollist për të shkuar në nivelet më të larta? Tre gjëra ka futbolli: ushqim, stërvitje dhe regjim. Unë do të thoja pasioni është më i madhi fare, më i madhi nëse ti je talent, po spatë pasion është e kot. Do të thonë atë punë që bën duhet ta dashurosh. Në fund një mesazh për të gjithë të rinj që po ndjekin këtë intervistë dhe aspirojnë të bëhen sportistë në të ardhmen. Unë do thoja sa më shumë aktivitete sportive, jo vetëm futbolli, jo vetëm futbollin, aktivitetet sa më shumë sportive dhe të rrinë larg internetit, sepse nuk është shumë e shëndetshme do të thoja, por sa më shumë aktivitet do t'ju thoja që të gjithëve, sepse me futboll, jo vetëm me futbollin, por me stërvitjen, edhe nëse nuk bëhesh, nuk hum. Në trupin e ma në formë, domethënë je aktiv gjithkohon. Do t'ju uroj vetëm sa më shumë aktivitete sportive. Kemi mbritur në fund të intervistës. Zoti Gjani, ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazine.